Krejt, krejt share, krejt share, like, krejt share, like, urime, faleminderit të gjithëve me galluksa. Ça u bë me Max, u kthy kon viti, jo ba blok me në, në spital. Edhe normal që rri me maskë. Okej. Ku është ganga vogël, është aty lartë të çuna, ça janë këto, si quhet, si quhen ata zemër? Flerë nuk i tregojnë këtu ku është, është. Share, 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 a ka lind, po, po, me galluksa ka lindur. A jeni bë kuriozër? ka lindur çuna, ka lindur. Si e ka emrin, Mason, Mason. A ka lind, po, po. ka lind bisha, ka lindur. Ka lind mashallah edhe me peshë edhe me krejta. Te spitali amerikan jena. Me jetë gjatë, faleminderit të çuna, faleminderit. Do të palosin aty ku je. Kozi. Ezër. Kena masonin. Urime me jetë gjatë, faleminderit të çuna. Kur ka lindë, ditën që ka filluar Ramazani, ditën e parë të Ramazanit ka lindë çuni im. Diçka e bukur. Ë? Na i tregoj emrin, Mason, Mason. Dy çuna pa. Dy gango. Lindi, lindi më bloka, ta rujt Allahu, faleminderit çuna. Rrushi, respekte, fishek zjarret, respekte, të gjytë fishek zjarret, çuna, për masonin. Gjuni vetëm fishek zjarre, asi dhurat tjetër. Vetëm fishek zjarre, çuna. Vetëm fishek zjarre. Me galluksa, vetëm vjeni 2000 veta, vetëm fishek zjarre për masonin. Shi rrushi, shi ku i keni fishek zjarret, vetëm fishek zjarre për masonin. Asi dhurat tjetër, vetëm fishek zjarre. Ose gjuni atë faraonin, e Në bërë me qaj të kozë. Kozi i boni dy kalamaj, shok. Dy çuna, dy gango. Lindi, apo po lindi e çuna. Urime, Bruno, respekte. Urime, pa blok, urime. Qa ore lindi? Sa ishte ora fikse, zë? Fiks 11 e 2 minuta. 11 e 2 minuta ka lindë shok. Urime, Kozak, respekte, pa blok, respekte. Një sekundë. Lindi Masoni. Jetë gjatë o kos. Welcome Mason. e ka me dy s o Bruno. Hiqe atë me një, e ka me dy s. Mason, dy s. Dy çuna ata, po sa gjë e bukur është kesh dy çuna. Welcome my son. Qoftë me jetë të gjatë ka lindur në natë të madhe. Çuni im ka lindur ditën më të bukur. Ka lind ditën kur ka, kur ka filluar Ramazani, dita parë. Në ditën më më të shenjtë. E kupton dhe e ka pas me lind me datë 20 edhe ka lind para vetë, se di pse. E vërtet, të merë përshpikë kanë lind ditën më të më të më të mirë. E shef që po të urojnë të gjithë, ju faleminderit dhe jeni 2300 veta, ju faleminderit krejtëve. Shumë, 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 shumë faleminderit. Një sekond, më ndihmo vetëm të kthej pak kështu se. Po. Po që i kam. O, Leli, e sundem thotë. E mos të vem jashtë. Oh, Sa ditë kena me nejtë në spital? oh. Pse në spital? Po ka lind çuni më shumë. Që ku e kam dhe unë velin me flejtur. Oh, me nejtë shu si pa blok. Oh, Sa të bëj? Të të rroj, inshallah, me jetë gjatë. rafsh, rafsh. I bëre dy? Qa I ka bëri dy. dy, ca Të rroj me jetë gjatë. Ka urim? Rafsh. Gëzim qa Të bën, si rroj, të kalove. të rroj. Rafsh, faleminderit rujt sot. Po po kozak. Ere kozi kozi. Ja, jam futëm në për ca zyre këne. Ke vistu në i lek aty? Me rëp shtëpi e ka shku një 3000 euro me medalja i bisha. Po po po, a ju ke falë në i lek aty në rreth e qark? Po Është si e si kena ashtu falë. është do lëshuar ky për raste të tilla o burr, ç'a diskuton? E do Po shtëpi lëshuar. ke pi kozak? Hmm? Jo, më vlla çka kam pi. Mos Bukur pi, e po qesh dalç nga aty pi. Ja, ja, qa me pi. mo. Ai duhet pi mbas ca ditësh, nuk do pi. Ti shirë që ka dalë shnosh nusja e çuni, inshallah me jetë gjatë e kozak tani. Rrafsh, e rrafsh. Inshallah me i Bravo, gocë Kozi, tani bravo. kozak. Bëja qefi, bravo. Të Ja, duhet, ja, nuk du goca. Je, të je vetëm spital çuna. ti aty apo të je duhet edhe i gocë për shtëpi më Po kozak. kam goca sa dush, kam tre motra, bolli kam. Ti rujt zoti, ti rujt zoti. Është i mirë Kozaku, për kokë tim, ja tani është sikur po flet privat. Kështu është Kozi në privat. Për këtë Po, pyet, flet me Kozin privat kënaq. Këtu po, fillon nga këtu që me ato të vetat. nga që është është me masë tani si Po se besoj ka sharë vetes. Kozakun. Kozakun na dëgjoi ne që po flisim për Kozakun e hyri. E pesi hyri direkt. Jo, për zotin isha live, se qa ishit të thënë? I ra të fikën Klevisit. Gjithë darkën po flisim për Kozakun. Po ish Nga Klevis. s'mund I që thash unë që Klevisi. Kozaku ka 17 milion euro, ka 7 milion euro vetëm prona. Edhe ai tha, ju tha, "më- për mua tha që miu tha keni njohur, këtu se thosha unë ka biznese, ka prona, ka shtëpi, ka vila me pishina. I thash unë na çovi, na çovi Kozaku me pushime, më çovi ka ato dy vila që thotë profesori, va E, Chelsea. pa ti ti iku truni? O vlla, iku ai. Ky e kapi, ky e- ky e- ky e kapi direkt ky, aty ku filloi, ku e la profesori filloi ky. O zot. Oh, s'kemi qeshur me. Do bëjmë një loja, qa do bëjmë? Po gjatë gëzim, kur e nisu një muhabet, kur e nisu një muhabet që jam tu ngec, që s'di si ta nis historinë, profesori ka artikulu historinë si ta nis, si ta mbaroj. Ja kupton? Profesori s'ja di unë se profesori për për artikulime është e, ul. Qa më thënë, profesori thot, ku do ngeci, ky pap e kap direkt, e që e Ai nis s'ka e ai qa s'ka nevojë të ketë njeri më, ai ai rri një orë e gjysmë, dy, hyn në live e flet vetëm aty se se ku i gjen, se ku i thur, se Po si po profesor, e, vëlla, mos të fus në gojë ky me këto syze. se. Jo, jo, vëlla, ai ai këtu këtu emra kanë çuar të gjithë, po ati ai, ai emri i i i i, i, shto, i, i shkon për shtat se I se shkon këtu për emrat i shtat. çon secili vetër, e, po ma biti është që Profesori është profesori është ka për të ngel legjendë e TikTokut, dum s'dum ne. Edhe pse s'hy, edhe pse rri në herë pa hy, prap e ka atë. Sa shumë Nazario, Ka perso sinqerisht. ke personazhin tate profesor, do s'do tani ti je. Normal, normal. Nuk i hik dot kësaj lloj platfo- platforme, a kupton? Jo, jo, është ngecëm tani. Ore, Ka kryemi profesor, e ke vënë në herë e rri, rri, se edhe ti ke net, edhe unë kam net. Po rri, rri, hysha, shifsha ty, shifsha kozakun që ti ta merr zoti mend tu hajt po hy, a kupton? Po, Mundohesh mos pe hy, po prap se prap Iko Kozak se do thresim kle, klevisin, po ik. Ik se do Ika thresim. pra, profesor, Olso, ika. o Kozi, i ke kozo. Ah, për zoti, faleminderit, respekt. Kozo. Tu e Ose, ke ose hape lojnë, hape se u beth qameti. Valla? po, bëjmë shaka, bëjmë shaka, po. Hapni Ika na i çuna. loj, hapni na i loj, hapni, hapni të luj. Ku kozak? Okej, bej. Po, kjo hap një nga një. Po kur do vish Apo në Spanjë kozak? Në Spanjë, rëp Klevis kur pas s'ka a dal marrë. këte, vëlla. Kur? O, o, o Klevis, po fare do le të Po pse, vëlla? Qa e ka mbyllur Nga live-in Lima Klevisi? dhe në Spanjë. E ka mbyllur. Po normale leku te leku vete, shiko Kozaku tani kur të vej mbi 15-20.000 pikë. Se Po çuna kaloni çik nga Kozaku, Me jetë gjatë çuna, bëni faleminderit bëni Loremi. Gjuni në i gjë çuna për në koment. Gjuni vetëm fishek Pastaj për zjarre, t'i po gjuajtur Kozaku, çuna, shikoni timi vetë. ditit, respekte. Po, o Po mat. çuna, gjuni fishek zjarre pra. Një urim Bëni e qokët. meriton Kozaku sot, kështu që kaloni pak te Kozi, i ka lind eh, nusja djalë, është bërë me dy çuna Kozi. Kështu që urojeni me pastërti çuna dhe goca gjallë se kanë. Faleminderit. Ja më më kanë Te uruar. fëmija, Urime. te familja, Dalë mirë të dy ora. se- Kozak, Tregoni deshe më ma thonë norma emrin privat njerëzore. edhe s'ma the. Si do ja vesh emrin? Prandaj Mason, nuk vllai, Mason? Dy i dy Si fish. që kena fol atëherë në privat i madh, si që do më rrëshkit. Po, mason me një S apo me dy? Me dy se. Me dy S. Bravo Kozi. Me jetë gjata kesh o Kozi. Faleminderit. Mason. Qa është emër? Qa është? Mason ja ka vënë emrin. Qa thua? Po vlla, masonët janë lekista. E kanë ndarë mendje, E di, e ky di, që do po t'i e bëj di. lekista o E shok. di, e di që ata janë, prandaj them ç'ne se E, se tani- ata kanë ajo është një kështu logo më vete. Xhaxhi Gzim, këtu lidhet ajo që thash unë që parë për ato milionat e eurove, se këta drite si të duash, këta prapë se besojnë ore. Ke të Ai drejtë. prap i ka. Ke të Ta prap drejtë. do një. Po ço si rri, ço si rri si fukarate. Futuni Po, 6 si veta, gjë. o vera, futuni 6 veta. Çuna, çuni, Po, e para, gjashtë, ashtu do gjashtë, që- gjashtë. Para ashtu do që të vije, ku rri ashtu si si Po, fukarate. qet qet. Futuni ta nisim edhe ne i çun, se s'niset çuna, çuni po. pa lek, o shok. Gjuni në gjë, çuna. Na nisim gjuni në çunin gjë tjetër. nisim Po, edhe ne ma- na i po, çun çuna. tjetër. Ngjitur, ngjitur Po, e lartë nga treshtore. xhaxhi se është bërë gjysh ka një dy javë. Hajt. Pa. Hajde çuna, një lule, një lule. U boston. Po çuna, gjuni njërin e fishek zjarre, një fishek zjarre. Hajde çuna. Po Miro Klevisi qysh e mbylli live-in, e? Ua, sa i pa Mbylli, pa. mbylli. E mbylli është tu na spionu ne tani këtu çfarë E thaj. pas që kaloi këtu një një herë, një herë. A shok. Jo, ai e kuptoi që duhet të mbylli live-in e duhet të bëj like te Kozaku. Jo, jo, te Kozaku. Manuel, respekte, kush e Ai gjujti? mund bëj te unë, po jo Kush te është tu i Kozaku. gjujtë të fishek zjarret? Bravo, bravo, Mati, Ose te ti. respekte, vetëm fishek Ai- zjarre gjuni. O Mati, respekte për Matin. Vetëm fishek zjarre gjuni, çuna, vetëm fishek zjarre. Imagjino të mërzite se ka bërë lek Kozaku, të mbyllësh live-in dhe të vesh të shikosh në live Kozakun duke bërë lek. Hajde. Je zoti i madh, imagjino të përplasësh edhe telefonin duke bërë lek Kozaku, të thyesh edhe telefonin, e të duhen edhe lek për të bërë telefonin të nesërmen. Jo, ma se Erdhi se këtu, bëna, ai mund të ai theu televizorin po se si bënte punë se s'po e shikonte më, po jo jo atëherë. Jo, nuk e di. Jo, e. Po Kishte televizorin s'po e vendos me shikonte det më. ai, televizor po- Gucci 36. Hajde miko. Ai duhet vej të paktën t'i gjuaj Kozakut, të paktën duhet t'i gjuaj një nga ato 10000 pikshet. Jo, Për ta tre uruar. fishek, tre fishek zjarre ti që. Ose 3-4 fishek zjarre. Për urim Nuk po, çu qaj. për urim po se e meriton, po për kështu si Nuk është nga gjuhën ata kështu. burra, jo profe, ja. Jo, jo, i ta, jo, jo, për të Për urim po. për të për këto gjëra thoj ti. Nuk të fal Klevisi kështu, është Nuk është nga ata burra, jo profe. Jo, Jo, e se ke kështu, gabim. jo, se kështu është kavalier. Jo, jo, kështu është kampion ai. Ai vetëm Klevis ka këto gjëra të kavalier. tjera, re. Po është kampion ai çfarë thua ti? Po, ver. Shiko ti, Klevisin Ma unë unë mena për se shembull gjuaj. po. për atë sinqeritetin E ben, e ben, po si e ben. e Me respektoj, rregull, e respektoj vetëm me se është i rregull, profe, sinqert duhet një herë, gjuaj. Respekt. edhe nuk e nuk u mund dot ju me Respekt. karakterin që ka, është aty që Gucci. e sa bën dele ikën fare, e sheh që si arrin dot të ikën. Edhe Me rregull, Klevisi duhet gjuaj 10 fishek zjarre, me rregull. 10 fishek zjarre, po i takon. Jo, 10 se janë shumë 10. Jo, jo, i takon në nazar. Katër cop, mirë, Jo, hajde. jo, i takon. Katër cop, hajde, po 10 janë shumë. Ti Katër cop. katër cop o kozak vani ka. Ja të shikojmë. Unë kam besim se do t'ja gjuaj. Lama, Jo sa, respekt. jo sa seriozisht e morë me Ocin. Na idhi na i pikë tha ai që të fillojmë dhe ne të bëjmë një djalë. Tha, direkt ata vajtën aty. Ta bëjmë edhe ne një djalë tjetër apo. E, e morë. Lama, respekt. Po duhet të kesh arsye të forta këtu, Gëzim. Po jo, po shumë mirë ishte, domethënë, e arsye forte, nuk është se nuk është Është arsye bindëse. O Fabion, o labi im ti, po ku jem më vrazer, se kam pa më vrazer, se u tonë arën. Ta e zë, du përshëndes, me shpirt më mërë, ty të kam zemrën, s'kam nevojë me të përshëndet këtu. E di kush tha kështu, o Çuna Kozak? krejt bashkë, krejt bashkë. E di kush, kush më tha kështu, Kozak? Labi, e ma me Labi shokun tim. Jo. Labi, Firaku, ke lagja, apo? Ah, Labin, po më vllai Labin. Se ma me Labin që është rrit me mua. Labi është në Itali. Hajde pa bingo. Hajde se jonë të gjitha, pasi që Po çuna, kush ka respekt për mua, më duhet një balen me mush galerinë. Një Jepin. balerin, një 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 Reze respekt. balerin kozi. Po çuna ne i balena O se lama, kena, e respekte. se kena ne i Bëre shok, na i bëj babush. qokën. U bo ftohtë profesor, po kur rrin ai herë, kondicionerin nuk e maj dot nesër. Nuk e maj dot nesër, më tha ajrin, ku din se duroj dot veç kur jam të shtëpisë që e nezën, se unë vetë kur jam tek pull se duroj. No, ajrin e ashoj, vërtet. Më mirë e A do kam mash me Ramazan net pro. me naj bluzë Ja. se sa me net me me kondicioner. Se se mbaj Po dot. jam në shtëpi më shok, jam në spital o shok. Ku me ta gjetë kondicionerin këtu ku jam fut. Më kozako. Po tani sonte do rrish aty kozak? Dy ditë. Dy ditë, ha? Ku je futur aty kozi? Ku ke gjetë ndonjë cef? Jam fut në me i zyrë dosje shë. Mos ore se mos një. Qa e shef, Mos më ti si, lëvizë. edhe, edhe, edhe ke spitali nuk e rri, nuk i rri shpirti, a kupton si është smunë e keqe TikTok. O British, kena sebeb sot e po gjuaj i avionër. S'na jep ndonjë tjetër, mo. o lame, të rritë zotin respekt. S'na jep ndonjë tjetër, më se e mytëm kozin fare sonte. A, ma gjuaj njoni, o British, gjuaj në avion o zemra. Jam shtu dhe me çunë sot, bëj qokën ta mamër. Çuni kozit me kallash në dorë, niset për në Vlorë. Më Ja rroj kozi. çuni, faleminderit, Dy, faleminderit. dy i bone, tani, tani për treti po më tani, ha? Tani herë të tretin e do më gocër. E do goca, më, po goca është për, për babën, o, kozak, se çunat në fillim duken shumë për babën, pastaj Në në baba. motër i du çuna, mërse se goca kena pas ai shumë sa s'na hynë më në punë. Në jetë gjanë. Faleminderit o çuna, krejtëve. Të kalon. I kanë ullë vaj karrocës, o të I kanë ullë vaj karrocës, o sho. Si kanë ullë vaj karrocës, më shumë bare. Jo, më shumë. Karroca tu, që jam mot. Ë? Ka Çuna, dalë imagjinoni Ka dalë masoni, çuna the ka dalë masoni me kallash të bë terror të- aty në spital. Masoni, rot. Jo, është atje lart në ekubator, lartë. Po, ë? akoma se ke prekë? Akoma sa kam prekur, se nuk është am- ambientu akoma, edhe e ka në ekubator lart. Jo, unë e kam prek shumë pak, po jam me marrë në dhomë, s'ka ardha la në dhomë. Të rroje kozme jetë gjatë, faleminderit e çuna, faleminderit. Futja më në njonin e Iluan, rëft. I nga ne u bojnë blok këtyne, qa thënë këto karliqet e këtyne ishin këto. Dhe Ishin. le më që jau shi motrat aty. O, lama, o, have. Dire mund lat me një pikë në Fare, shkretin. E ke myt Ta kile ka lind, 3.2 e çuna, 3.2 ka lind. Prap herë treta ka kap këtë. E ke myt. Shumë dobët. Do të fusim në një tjetër Kozak apo do të rrim bashkë? Ë? Do të fusim në një tjetër. Ça dha? Do të fusim në një tjetër apo do të rrim Po, bashkë? më fusim në një tjetër. Shqipe. Shife vetë. S'kena qenë me futë e hajtë lozim. Po i peqin si më dhe, si ka mundësi është duk shumë. U është duk peshin si po. Hmm? Ja, se kthehet serioz fare. Ishte me patllake në dorë, më në makinë të pi mallë, më me rëp shpije, s'pat. Po i ta, respekt. Qa ke më i thash? U lama, Okej, të me po, zotin. Po çuna, po na gjynë njëri në i kështu, më në ta mushin kët a njishin, a dyshin. Ishte fut në dolla peqin si më duket, o vllai. Snipe, snipe. Jo, po snipe se s'ka ardhur me komente. Se ka Po vajmë po të më drun mallën paranoja ti thu të vi me komente. Është tjetër botë më bish. Për ty robi të shkruaj, vëlla, edhe pse Apo ka hallë se ja qojmë live-in, ne thot, ma qojmë live-in ta. Pa jo, është se po t'ishte zgjut peshinzi. Por këtu e kemi adresë false të pa të qesh si skutër. Sa është? Qa do këtu ti ma birë? Mos bërtitun çka ke që bërtet. Ë, Më treme. Mi më fal. Dil çik ti. Okej, Lutem, dal. jo. Nëse do këtu vesh shpirt. gjuhë. Jo, këtu shpirt. Lutem. Isha do kariku pak telefonin. Po më dhonë. Ja, mi mos bërtit, se s- Po është volumi im këtu. e ke shumë volumin e keq. Po ç'më i po? Do të më rregullu pak Qa ti volumin. bëjmë cigaret? Po, do të jesh me erdhe. Po, po, se rregullova. Kush është më këzo? Po, ç'a na erdhi më. Kush Ç'a është? ka të bëjmë? Ai atë zyrën e ka të vesh. Po, më jena jena të pagu miliona kështu se si jena në shtet, edhe të bërtasi është. Thuj, ta rregulloj zonin. ër. Se është shumë e egër, është si kafshë më duket. Më rëpshi të pagu 3000 euro. këtu me një. Faleminderit. Ha më këzo, kush ishte ajo? më? Po rrot kare, më burr ku ja shiva rob ti gru këtu ta të shaj nga rob ti ja shi rob në pill. E, Qa po? Shumë ti po po budallaqe, po na tremi. Unë tha, qa tha, o më birë, qa të bo më birë, qa tha? Jo më nga që isha futun te zyra këtyne, po na kupton. Nga do s'lejohet më burr me u fut te zyra këtyne, më si qira. Edhe u trema ajo kur më pa mua aty më burr, se, se priste. U trem ajo, u trem ti. U trem gjithë publika. Po më kam dhënë 3000 euro këtu me Lindër, nusja, o vlla. Të duhet më lëpin karin më. Po pse ka shumë, vëlla? pse ke çu ke shtetit, po se është tamam. Më rëp shtëpie me gjithë analiza me këto, mos vdek familja 2700 euro. Po, e kam ndjek që në fillim këtu, a kupton? Ah, okay. Të dhanë miliona, më bërë, duhet me ja sa dalën, po s'du me bë zhurmë, se ka gra e gjana, s'është martanitet o burr. Jo, Po e bësh i rëp, do, do rrafër. po jo, arti serioz. Aty afër lagjes e ke ai aty? Jo, jo. Jo, jo, nuk e tregon spitali, Kozi. Po ku ka pidh motrë më të afru tani në spital e Kozak në këtë sebep që ke se mirë që ja nxjerrim qumshin e nonës nga goja për për 3 minuta, më vdeksh ti sjell 40 veta aty, ti paraqis para derës. Sa thu ti ke festë sot vëllai? Në këtë lloj Kjo dite, dasmë për festë. po këtë lloj ditës edhe hasmi i vërtet nuk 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 të afrohet me Kozak. Hasëm që e ke për gjak. Po tani kanë marrë, kanë janë prish traditat, të ketë drejtë ti Kozak. Se janë po njerëzit bythqira, me ta gjetë momentin, me zi presin ta bëjnë domin. Si si qesh Grizi, pse qesh Grizi të ti, do me i bë dom Kozaku ti? Grizi Kozak, do se dashka me të bë dom. Grizi me biçakun e vet, me bicikletën e tij, do të prit si skuf në dera të spitalit. Me biçak. O, lama, e ke mytë fare sot Kozakun e lama. Po Grizi, po s'ke shpirt të tillë për. A e ke uru Kozakun në Grizi, nëse është bu me, me shumë dytë. E ke uru Kozakun nëse ke uruar? Të ketë me jetë vllai. Të ketë, ta ketë me jetë vllai. Olta, atë vit hy pastaj, ma të hy çik aty. Ta kesh me jetë, thot. A Olta, a, a do më presësh të vi për 5 minuta? Po, të pres, ta kesh me jetë, thot Grizdi. Rrofsh, o çuna për 5 minuta hyn në live. Kaloni gjithë nga haveri, thuj.